Korea tot nu termijn voetbal en ik ben top in Korea, het is het niet, dat is goed, en dat is gewoon niet zo. Af om jij niet te vormen. Maar termijn. Moment in mijn kies, mij al uw boos in de goed. Allee, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje edhe për neve. Edhe për jua, për neve, për të gjithë. Po pse jo për të gjithë, apo më ka zënë ti mu. Hajde, hajde, kur është momenti maj kesh me aly borgjën dikujt? Kur s'ka po njëri. Urna? Kur s'ka. Kur s'ka, po jo. Ja. Po dhjetë, për kështu na i moment, adin pak ma specifik, ma adin... Për shembull është të e lyë shpinë, ose që ka po di unë në një gjarë, që shtu pa pak ma kreativë, kur s'ka e po të djet. Ne pra në mas interesant të është kur të dhe mobile se anë, sa të këmë të rënë tyja, i dhe mobile 5.000 euro, 6.000 euro, 10.000 euro, 10.000 euro. Eee, kjo jetë e kërkojna, kjo dyje e rejsh me shkon. Kur që të se të në kalorja në mejet, o knaqët. Ka dal, ka dal, bashk jena, heq më stanin, derin 5 jena këtu, fajmë deri ty që të referumë. Po, bashk jena, se të jena, të jena jem stilët. Po, bashk jena për mes valjve të radio duka qini, ta si. Po, bra, fajmë deri shumë, hajde të përshëndesim, kujdes në trafik më së bënë nërvoz. Hajde, qau, qau, hajde të më, po vresh. Shkojmë, pra, momenti ma i kesh me aly borgjën dikujt. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Po thot Besi, me që t'kallëzaj, momenti ma i kesh me aly borgjën dikujt është kur e shetë të blej bok. Kur po mënën ti që është momenti ma i kesh? Me aly borgjën, o? Po, me aly borgjën dikujt. Nëse e të sot, me aly sot është kesh. A dhe me aly nësi tu, po t'i dho për një muj, po t'i dho borgj, po si aly një muj ditë. Ma thena gjithë për ditë e orë për orë, lypja dhejse t'lodhësh. Pesa ta fish me fish shpit me të la borgjin. Mja, si kisha thonë, mungu të ashtë të po, kjo po, është e keqe, është shumë e keqe që po thuti. Mirë, okej, okay, e marrim si të mërqen, ha? Po, të fe... të dikur së të laj borgjin, të më të laj borgjin. Ja, qashtu është, ja, qashtu është. Borgji palom është, borgji... I ndotur. I falem. Përshëndes, falendire shumë, kujdes rrugës, miru pafshim, miru dëgjofshim. Momenti ma i kesh me ta lyp borgjën është kur t'hin hajnë ata dhe thojnë që ti kejt pare që i ki. Ha? S'po dive? A kvalifikohet kjo? Alo, përshëndetje! Përshëndetje, Drini! Përshëndetje, Asani, unë! A, Kolion Bugalla në Zvicrë, lemë në Kosovë, ma ike. Qysh po thua dhe njerë në falë? Kolion Bugalla në Zvicrë, lemë në Kosovë. Po, dhe, po t'i qysh në Koliona në Zvicrë, a din ma i ka hije. Ja la heq. Ja la ja. Hajde, apo m'kallëzën kur është momenti ma i keq me aly borgjën dikuj? Po, po t'kallëzën edhe kur është momenti ma i keq edhe një informat se kontratën e kena nënshkru me Danimarkën për burgun e Gjilanit me alon 300... A peshemër e big, se mbone horë mbone nërsyt opinionit publik. Horë m'kjo, m'fajl, Hasan, m'fajl, dhe gjusë të dashtën, big, që dilashtë? Çu di lash bëj. Ikisha se kes, nuk është kes. Jo big you. Hajt okay, po ta falim. Se ka për një me. Se ka për një me. Hajt okay, po ja falim bigit mas po thua san. E trash tregom. Momenti më i kesh me aly borxhin dikujt. Un mendoj se momenti më i kesh me aly borxhin dikujt edhe që hiç çështoj nuk pin uj, nuk bën hiç. Me naj vorrem kur ti jesh, njëri ka golet e veta e të shkon ja përmen borxhin. Akoma ke. Sko, sko. Kjo është domethën top 3-she prej në momente me matë këshia që mund është me ljubë borgjë dikujna, hajnë me dete, hajnë. Me a ljubë borgjën me ta këthuj, normal. Mirë, Hasan, fajnë deri shumë, falja ke qiptarëve në zitër, a? Pas ditë të kanëshme. Ciao, ciao. Njerëz ju që po telefononi në 045 97666 pa plus 33. Edhe numër kështu normal, nuk banë. Nuk banë, se vishë lëllëni. Êshtë në Viber, Viber. Edhe momenti ma i kesh po ju të regoj une, një ndër momentet ma të këshia me alyp dikujna me ta këthy borgjin, është kur e shën rrugë që ka bu ndeshje me dikon, dhe kështë ndeshje abdin sa me dëmtu kjerën, që i bëhet një 200-300 euro, e astret që i paske bo kjerët, ja astret shumë kesh, kush pa të fajk, tja, a, bol kesh, bol kesh. E, nga ma bilin që ato 375 euro. A, kështë pas me mundësi, po ka dalë vese që... Po, e di që është momenti kesh, po, që me bua? Alo, përshëndetje! Përshëndetje. Momenti ma i kesh, mi a ljup dykujt me ta këtë i borgjim. Njere, një vjetë për se antë, unë është ndorë, në të një avdhe për se moni, për dorë, që fa një a ljup dykujt.
Ta më në ka bu një, do më thonë me shku në deti, me u knoq. Me u knoq, ja lënë dhjë. Haj, me dhe, ja lënë si në fëtë, ja lënë zollin në fëtë. Mirë, interesant edhe kjo, po, është në dërë momentet ma të këshia, në top 10 që herë. Falemderi shumë, përshëndes. Hajde, qau, qau. Për Bajram, po thotë Blendi, është momenti ma i kesh. Me lup, me ta këtë borgjën. Paj, po ti, po mirë kjo dhe të që... Edhe në për Bajram po shpërndohet shumë fëmija, vlar një pa mesa, po do të mjë dhonë pore, ma flat, po, ma mirë, po. Halo, përshëndetje. Përshëndetje. Momenti ma i kesh, mja lyp dikujna, me ta këthuj borgjën. Ndorsëm, ndek, në spital. Ndorsëm, në varrim, ose në spital. Po, edhe është një tjetër, borgjët e prejshë, apo shumë, zakonisht të kompani, djetor shkoj një olipin krejt, mu barazu. Aha. I shkatron që të rëkushka. Haj, funi vitit, funi mujit, funi rogës, haj, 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 haj. Tri katastrofa në një, po të kalëzaj. Faleminderit shumë ty, faleminderit shumë ty. Përshëndes. Hajde, qau, qau, edhe ti gjithashtu. Në këtë ditë të bukur, edhe bletoni, po thot, para dasmës, të ka thirë mësafer në dasmë, shkon aty, e përshëndet, hajde, urime, urime, u trashe gofshi, edhe të përqafja afrosh, të vish, nga mbalë që ato, 750, në këshëm ujtë, se, në qka, kështë, këmë të, o, lago, më martusët, pa, e di, po, sa ti bëm pare, ti, hajde, sa njerët kështë prudë, që sa zarë, fja, ty, alë, përshëndet, a dëni më mlirë, së dhe heqë, a dëni qysh? A dëni më mlirë dhe heqë, që 15 minuta. Kada, kada, të gjithë, me radhë, oj, ti, kështu veç e prej katë pullën. A, jo, për njënë jam, kaloj, ja, heqë. Ja. Se, kush, që farë e pote për dorsë, ma? Dorsëm, të këtë që i vollë. A, të këtë që i vollë, edhe, kjo e interesant. Se, unë e pote atë e hymja, aty. Interesant. A, vedem, po, se ketë shumë forë, kështu, të jafru të vishë. Mirë dynë, e bukur kjo, e bukur, fajmë diri shumë, gjithmonë kreativ. Ciao, ciao. Fjerian Gjema për dhëtë, e sheja dostin me femën, i ullën në kafis, edhe atë pijen energjike për para, që është e shtrajt, edhe i shkon, bajtë që shqie, e mirë, bopë mirë, pove, si e, e mirë, që e përshëndik, që e përshëndik, edhe që është me femën. Nga, në kështu bre, a vëdën, të se njara. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, momenti më i kesh mja lyp dikujt me ta këtë borgjët. Në përdojrë s'ma momenti më i mirë që po të rinë, që pas ti në zem jep sot mojsh, në kohaj moment i kesh. Ma i ti që onë kër je të në ti gjallit, edhe ki vajt të ke po të nësë, të kojt edhe në vajt i ek zem, në zi voja. Për momenti, zi shanë me morra, me kojta, me kesh. Të trijat për njëherë, screenshot, klap! Ajme me det. Pa e ndirit, ndirit, përshëndes. Kale interesantët. Ale të qëllashtu. Kale interesant. Shkojmë i terminatën tjetër, momenti ma i kesh me alyp dikujt me ta këthy borgjin, alo. Alo, përshëndetje. Kur është këj moment? Momenti ma i miri është. Ma i keqi, ma i keqi, ma i keqi. Ma i keqi është. Nëse i ki dikuj bërsh për një këna pëveti, mëse prit më orë më të alyp, po dhëtë më jakësye, ja ke morë për një muj, dhëtë, po bu muj, dhëtë më jaqu, e mëse me prit më të alyp, se për që nuk për ditë mira. O? O, me dërti. O, bajtura me ty, që, adin, edhe pëse ishim pak jashtë një përsh... Ti ka gjithë për një mujtë, dhëtë mja që para mujtë të rëpëty. Nuk përne, dhëtë përshku me kërgue, e ka në rasë që ty, dhe se përnë me shtyjë. Dhe se zbapë, dhe mërë më të alitë bërë. A, qarë, ap, në mësë fëllë mo, mësë fëllë mo, shlirë në alë telefonin. Shlirë në alë telefonin, vë ndirë. Hadi çao. O dëni. Ah. Emër burim a dhe më po do të merr vesh që kanë qit dosin pe punës, edhe shkon e çau bobe, të kishin si ti puna pa bë shumë kesh, shumë kesh. Tash ski rroga. Jo, dhe tash kam po. E çat bor se si shfaqe. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Hajde, momenti më i kesh me alyp dikujt. Kur të fosh dosin se ka dalë me femën. Po, bravo, e kishim edhe YouTube comment, bravo, po, e sakt. Edhe që atu më shku mja lyf mo i ligën kom, ke? Ashtë të vërtit, jo, ashtë të kom nuk i ligën veç këgja horë, bëhet. Ashtë të vërtit, në të petë që e në kjo. Fajmë diri shumë, përshëndesim, qau, qau, gutë nacht. Shkojmë me dizë ajë në telefunken, halo, unë dë vigetë.
Alo. Përshëndetje. Përshëndetje edhe për neve. E, mas keqë është me të lirë borqit e hojta që është në tome, e në zërë një flitë uar atë e dhe jenë. I në omë mi ka 32 era, këtë jetë një qërë të tajë. Mi ka 200 vjetë atë, më rrëm, a e të lirë pare. Ai më dat borxha borxh në fundit e saj apo. A maskeste është, maskeste. Është vërtet në top 10 në edhe kjo. Faleminderit shumë, përshëndet, ciao ciao. Guten Morgen. Jo po, auf Wiedersehen. Shkojmë me telefonatën tjetër ale. Përshëndetje Dren. Përshëndetje edhe për neve Oedi. Ku je Dren? Vullain, çesh tu ku je ti? Veç pak maknej. Çka ke tema, si kështu? Ta, ai, edi, kur thirr në telefon çysh çka ke tema? Ky ç'është direkt në temë. Ka dalë zotnikat, ka kop nxehtëja, ka dalë. Po, është vërtet se klima diçka, a? Jo, to punuar është, po shumë nxehtë. Hajde, momenti më i kesh me alyp dikujt me ta kthy borxhin. Edhe ledho aty se më të bëj kling kling. Po, s'u ndjen në Kosovë, lemo po klima. Ja, lidhësh tash edhe në Kosovë dhe atje se të kërset dënimi. Hajme dada, tutëm, hajde, kujdes, kujdes, qklak. Ajna në regull? Shumë në regull jena, momenti ma i kesh me alyp dikujt me ta këthy borgjim. Kur jetë të lytë të rëmën futbol, edhe i bjen topi të rive ati zotnis, edhe i shku, edhe i shku, edhe i shku, edhe i shku, apo më jenë që të borëm, ma të rëmini. E zot. I lot të dek, që e mërë duj, bëjnë shtu. Që të borëm, shpja bojnë, ose, topi të rive, ki po që është djek këtyra, kur bjen topi të rive, atë karonë e ardhën? A, jo, se unë lëmë lëtarë shumë i fordë. Hajtung! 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 Përshëndesi vete, qo? Hajtung, tung, dret! Ajajajajaj... Plus, as për tjerë s'kom lujt kur. Si ja, zdi, ja kam minalti. Ale, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje edhe për neve. Edhe për juve. Faleminderit shumë. Si përshkon, si përkallon? Mirë, me krejt pas, shëprenës. Shumë bugur, gëzojmë, atëherë të kesh një pushim veror të këndshëm. Hajde ka dhe momenti ma i kesh me alyp borgjën dikujt me takthy. Të ka dollë borgjëlian të kemë ma samën që ato e lutë që 7 muje një avë. Mhm. Dhe pahiri të akurë në restoran me ta. Ajo të e alyp milionerin nësaj. Dhe është i ski ka jaman. Ja, ski qka. Aj me femen, ti pa femen. A, njoni bilet dhe të avdil me pas bilet pare me pagu t'i qka atë. Êshtë shumë e vërtit, pajtona me ty, pajtona. Pajtona, edhe pse në top 15 që është pak ma poshë, po pajtona. Të përshëndesim për momentin. Momentalisht për momentin. Qa të të fanë. Qa.